Kryeministri Edi Rama duket të rësisht i pakënaqur me punën e drejtuesve të universiteteve për vlerësimin e pedagogve. Rezervën më të madhe u duk se ai e pati me rektorin e Universitetit të Tiranës, Mynyr Konin, që ka kohë që e shigjeton lidhur me vlerësimin e titujve akademik, performancën e pedagogve dhe shqetësimin e studentve për shqitjen e librave në këmbim të notës. Madje, ai e kërcënoi në një farë mënyre kur ju tha se mund t'ju marrë kompetencat. Ne kemi rezerva të konsiderueshme lidhur me drejtimin e Universitetit Tiranës. Dhe është koha për të adresuar inkompetencën e plot. Mos lindi nevoja që ne të ndërhyjmë në ligj për të marrë në kontroll një zonë që i takon autonomisë universitare. Po presim me durim që të shohim që ky proces të hapet. Dhe kush kujton se kjo do të harrohet e ka gabim? Por rektorët nuk e shohin kaq të thjesht adresimin e tretë çështjeve që lidhen me pedagogët. Nuk kemi një organ, siç e ka ligji, që quhet konferencë rektor. U bën 3 vjet dhe ne nuk kemi një organ ku të shprehim mendimet tona, sepse nuk është kaq e thjesht. I vlerësuam titull, i gjetëm të gjithë problemet që kemi. Si do të vazhdojmë këtë proces? Është një patate përvoluese që mbeti në duart tona të rektorëve aktual. Mirë është kujtoni që nuk ju ka bërë njëri me zorë rektorë dhe dekani, jeni zgjedhur, keni kërkuar vota dhe keni kërkuar patatën vetë. Sigurisht, ne e kemi marrë për mision, zotë kryeministri. Patatja e nxehtë është ajo, e diun. Është ajo e nxehtë sa që ti thuash vetes shmundesh që u bë rektor, por ne jemi në dispozicion patjetër ta diskutojmë çfarë duhet nga ana jonë për ta mbështetur procesin, thjesht na e thoni dhe ne do ta bëjmë. Çado që tjetër. Në këtë takim për inaugurimin e bibliotekës digjitale, kryeministri Rama adresoi edhe problemin e pranimeve në universitete, të nxënësve me mesatare të ulët. Ai paralajmëroi rishikim të mesatares për në universitet, pasi e konsideroi mesataren 6 shumë të ulët.